Edhe pse kanë kaluar gati disa muaj nga lufta në Iran, duket se jemi në një fazë që edhe ka luftë edhe s'ka luftë, edhe janë në luftë edhe s'luftohet. Për të folur mbi çfarë po ndodh realisht në linjën e mesme dhe a kemi mundësi, pra apo shkohet drejt një rikthimi të lufte apo drejt një paqeje, kam të ftuar në një lidhje direkte Olsi Azexhi, historian. Olsi, faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit për ftesën. Olsi, si mund ta përshkruajmë gjendjen në lindjen e mesme ku edhe luftë s'ka, po edhe palët deklarojnë që janë në luftë njëri me tjetrin? Jemi në periudhën e një lufte ekonomike, lufte të ftohtë, ku si amerikanët ashtu dhe iranianët janë duke luftuar njëri tjetrin nëpërmjet sanksioneve. Sot që është data 3 maj, bëhen 63 ditë që kur nisi lufta, dhe presidenti Donald Trump ka probleme masive në SBA, e para sipas ligjit dhe kushtetutës së SBA-s, pas 60 ditësh presidenti duhet shkojë në Kongres për të marrë leje për të bërë luftë kundër një vendi të huaj. Presidenti Trump deri në këto momente është duke refuzuar që të shkojë në Kongres, nga që kjo do shkaktoj probleme të mëdha. E dyta, po kemi një rebelim të demokratëve në Kongresin Amerikan, ku ata kanë kërkuar në mënyrë të vazhdueshme që Donald Trumpi të shpjegojë pse hyn në luftë dhe të japi fund luftës me Iranin. Sipas demokratëve dhe atij që njihet si Deep State në SBA, amerikanët me luftën që nisën kundër Iranit në datën 28 shkurt 2026, luftën 40 ditore, jo vetëm që kanë humbur në përballjen me Iranin, po kanë pësuar një humbje të rëndë gjeostrategjike. E që Irani kontrollon kanalin e Hormuzit, Irani ka dalë më i fortë nga kjo luftë. Amerikanët nuk hynë dot në gjirin persik, ata rrinë në gjirin e Omanit, dhe që aty, sigur edhe presidenti Trump deklaroi përpara disa ditësh, janë kthyer pirat, ku godasin apo rrëmbejnë anijet apo cisternat iraniane. Në anën tjetër, Irani e ka mbyllur në mënyrë totale gjirin persik, dhe vendet arabe, aleatet e Amerikës, po kalojnë një krizë të papar ekonomike. Të gjithë vendet arabe janë duke kërkuar nga Amerika borxh për të përballuar buxhetet e tyre, sikur njoftonte edhe një raport i botuar dje në një numër mediash, duke përfshirë edhe Russia Today, vende sikur Kuwaiti kanë më shumë se 60 ditë që nuk kanë shitur asnjë litër naftë. Por çfarë po ndodh në këto momente është që vendet arabe i ka zënë paniku, nga që ato nuk po dinë se si do ta përballojnë të ardhmen e tyre, nga që këto ekonomitë e këtyre vendeve mbështeten në shitjen e naftës. Dhe në anën tjetër, mungesa e naftës po krijon një krizë të paparë në të gjithë Azinë, por edhe Evropën, por në veçanti në Azi, pasi dihet që vendet e Azisë kanë naftën e gjirit persik si burimin kryesor të tyre për energjinë. Dhe sikur kemi përmendur edhe në bisedën e kaluar, vende sikur Emiratet Arabe tani më pothuajse po shpallin falimentimin dhe po kërkojnë borxhe urgjente nga Departamenti Amerikan i Kasarit. Por në anën tjetër, pikpyetja e madhe ndodh se çfarë do të ndodhi me këto vende nëse Irani do të vazhdojë që ta mbajë të mbyllur kanalin e Hormuzit. Amerikanët nuk po arrin dot që ta thyejnë Iranin,
edhe pse ata I kanë bllokuar portet iraniane dhe kërcenojnë çfarëdo lloj cisterne ndërkombëtare që mos të shkojnë në portet iraniane për të marrë naftë. Irani po vazhdon që ta transportoj naftën e tij në shumicën e rasteve nëpërmjet Pakistanit dhe për tregtinë e tij, të cilën e bënte me portet iraniane deri në këto momente, tani më është duke e bërë nëpërmjet Pakistanit. Gjithashtu duke mbështetur ato ujërat territoriale të Pakistanit, disa cisterna iraniane, kur dalin nga gjiri persik, në vend që të dalin në det të hapur, vazhdojnë dhe lundrojnë pranë brigjeve pakistaneze për të shkuar më pas për në Indi, ku edhe shitet një pjesë shumë e mirë e kësaj nafte të cilën amerikanët e kanë vënë në sankcione. Pra në këto momente kemi një luftë ekonomike, por që të dy palët, si amerikanët, si iranianët janë duke rezistuar, por përveç se kjo po ka një impakt në ekonominë iraniane, por edhe të vendeve të gjirit, impakti po ndihet edhe në SBA, ku çmimi I naftës sa vazhdon dhe rritet, dhe në këto momente që ne flasim, nafta ka shkuar mbi $120 fuqia, ama kostoja reale e naftës, e fuqisë naftës është shumë herë më e lartë se sa aq, nga që domethënë $120 fuqia është nafta që tregtohet në Brentin e Londrës, por nëse një vend felabie sikur Shqipëria do të kërkojë që të blejë naftë, fuqia e naftës do blihet ndoshta me $240 apo $250 fuqia. Pra është një krizë e cila po godet të gjithë globin dhe amerikanët nuk po arrin që ta zgjidhin dot, dhe në të njëjtën kohë ata e kanë të pamundur që të pranojnë kërkesat iraniane. Olsi, kemi bisedime mes palëve për të arritur një marrëveshje, pasi duket nga raportimet e mediave ndërkombëtare, thuhet se Irani ka dërguar paketën e propozimeve Shtetit Bashkuar të Amerikës, madje edhe një reagim I Gardës Revolucionare thoshte që ne jemi të gatshëm për të luftuar, ose Donald Trump do pranoj një, le të themi, marrëveshje që si levërdis. Iranianët janë, domethënë, I kanë dërguar ato kërkesat e tyre ndaj amerikanëve, por kërkesat e iranianëve janë të papranueshme nga ana amerikanëve. Iranianët, në mënyrë që çështja të kthehet në normalitet sikur ka qenë më herët, I kanë kërkuar amerikanëve që të jepet fund luftës kundër Gazës edhe Palestinës, të kenë një marrëveshje me amerikanët që ata nuk do goditen më nga amerikanët, por edhe nga Izraeli, të heqin bazat e tyre nga vendet e gjirit persik, dhe sikur edhe deklaroi Ayatollah Moshtaba Khamenei përpara 2 ditësh, iranianët duan që të njihet nga Amerika kontrolli iranian mbi kanalin e Hormuzit. Amerikanët nuk mund ta pranojnë dot një gjë të tillë, ja se një gjë e tillë do të sjellë një kapitulim total për amerikanët, do sjelli humbjen e legitimitetit të tyre. Në anën tjetër, duhet të kuptojmë edhe një gjë që amerikanëve u ka rënë shumë prestigji I tyre ndërkombëtar pas luftës së fundit 40 ditëshe, nga që për herë të parë në historinë e perandorisë amerikane, që prej mbarimit të luftës së dytë botërore, një fuqi, që është Irani, ka arritur që jo vetëm të detyrojë amerikanët që të tërhiqen dhe të kërkojnë armë pushim, por bazat e tyre, aviacioni I tyre është bombarduar dhe sulmuar nga iranianët, sikur asnjë shtet nuk e ka bërë më herët, që nga koha e sulmit të Pearl Harborit që Japonia bëri në luftën e dytë botërore, apo sulmet që Gjermania dhe Italia bënin kundër amerikanëve. Pra,
Amerikanët gjenden në një situatë shumë të vështirë. Në anën tjetër, presidenti Trump përballet me një konflikt shumë të madh brenda në SBA, ku shumica e popullit është kundër luftës, ku populariteti i tij ka rënë, vetëm 30% e amerikanëve e mbështesin. Edhe për më tepër presidenti Trump i friksohet të ardhmes, nga që në nëntor, tani jemi në muajin maj, pra bëhet fjalë për shumë pak muaj, do jenë zgjedhjet vendore për Kongresin dhe Senatin në SBA, dhe të gjithë sondazhet tregojnë që në rast të zgjedhjeve, nëse figurat apo opinioni publik amerikan qëndron sikur qëndron në këto momente, republikanët do humbasin, demokratët do marrin në kontroll Kongresin dhe Senatin, dhe kjo do cilli dëbimin e Trumpit nga presidenca, dhe mund cilli edhe atë që njihet si impeachment apo hetimin e Trumpit për luftën ilegale që ai bëri kundër Iranit dhe për krime të tjera që ai akuzohet nga demokratët. Pra, situata është shumë kritike për amerikanët. Iranianët, ata janë në rregull, iranianët thonë që neve jemi në rregull me këtë situatë që është tani. Iranianët janë mësuar me sanksione. Njoftimi më i fundit i Gardës Revolucionare tregon që Pakistani ka hapur të gjitha portet ndaj Iranit, dhe Pakistani është përkthyet pak a shumë në një farë Emirate Arabe për Iranin. Se duhet kuptojmë diçka që përpara 28 shkurtit 2026, iranianët kishin një farë marrëveshje me Emiratet Arabe, se Emiratet Arabe duke qenë aleati më besnik i Izraelit, i kanë lejuar amerikanët që vendin e tyre ta kthejnë në vend të pastrimit të parave botërore. Hajdutrit shqiptar që ne shohim nëpër media, drogaxhit e tjerë, arsyeja pse ata shkonin në Emiratet Arabe, sepse Emiratet Arabe ishin nga të paktët vende në botë që nuk kanë kontroll të pasurisë. Do të thënë ti mund të u merri me drogë, me terrorizëm, Emiratet nuk të thonin asgjë për sa kohë që ti sillje lekët dhe investojnë ato vend. Dhe nën këtë ombrell të kësaj kazinoje të madhe që ishin në Emiratet Arabe, edhe Irani i përdorte Emiratet për të bërë tregti me botën, nga që ishte nën sanksione totale nga amerikanët, dhe portet e Dubai dhe Abu Dhabit ishin nga portet kryesore me të cilat bënte tregti Irani. Por pas luftës 40 ditore dhe pasi u kuptua botërisht bashkëpunimi i thellë i Emirateve me Izraelin, në këto momente Pakistani po kthehet në Emiratet e dyta, portet e Pakistanit janë hapur totalisht ndaj Iranit. Irani vazhdon tregtinë dhe ato sanksionet që apo embargoja që amerikanët i vun Iranit nuk po funksionon. Donald Trump ka deklaruar se do të tërheqë rreth 5.000 trupa amerikane nga Gjermania. Pse ky vendim i Trump dhe a është kjo një lloj, le të themi, hakmarrje për qëndrimin që pati Gjermania në luftën që amerikanët patën me Iranin? Donald Trumpi ka deklaruar që në presidencën e tij të parë që ai e urren NATO, ai e kupton që NATO është një organizëm i krijuar nga britanikët pas luftës dytë botërore për të kontrolluar Evropën dhe luftuar Rusinë. Dhe në filozofinë e Donald Trumpit, Rusia nuk është armik i rrezikshëm për amerikanët, dhe ata nuk e shohin Rusinë me të njëjtin sy që e shohin britanikët. Do të kujtojmë këtu që javën e kaluar mbreti Charles vizitoi Washingtonin, Kongresin Amerikan, Shtëpinë e Bardhë etj. Ku personi më i rëndësishëm i Evropës pas luftës dytë botërore, mbreti i Londrës, u apeloi amerikanëve për ndihmë në luftën kundër Rusisë dhe mbrojtjen e Ukrainës.
Po me sa duket edhe personi më i fuqishëm i NATO-s dhe i Evropës, që është mbreti i Londrës, nuk mori ndonjë mbështetje nga amerikanët. Tërheqja e 5.000 trupave nga Gjermania, por presidenti Donald Trump deklaroi, tha, dhe ne do të tërheqim akoma dhe të tjerë, bëhet për këto arsye. E para, amerikanët e dinë që britanikët, por edhe Gjermania, po planifikojnë që të nisin luftë me Rusin këtë vit, ndoshta apo edhe vitin tjetër. Gjermania, industria gjermane po kthehet në një industri masive lufte, dhe Gjermania, ashtu sikur edhe Britania dhe vendet tjera të Evropës, po përgatiten për luftë me Rusin. Amerikanët nuk duan që të kenë punë në këtë luftë me Rusin, dhe ky është një nga shkaqet pse po tërhiqen trupat. Shkaku i dytë që Trumpi e thot publikisht është që meqense NATO, Gjermania e të tjerë nuk na mbështetën neve në luftën kundër Iranit, edhe ne nuk do t'i mbrojmë më. Dhe sikur edhe kancelari Gjerman Scholz njoftoi, tha ne ishim përgatitur për këtë, dhe evropianët e dinë që amerikanët po tërhiqen nga Evropa. Fakti tjetër është që amerikanëve u nevojitën trupat për të mbrojtur Izraelin. Ngjelet për të parë se çfarë do të ndodhi në ditët në vijim, nëse amerikanët do ta zgjasin armëpushimin me Iranin dhe ndoshta do arrijnë në ndonjë marrëveshje, gjë që duket shumë e vështirë, ose nëse me urdhrin e Netanyahut do të nisin prap luftën. Çfarë tregoi lufta 40 ditore është që amerikanët vetëm nëpërmjet bombardimeve nuk e ndryshojnë dot regjimin në Iran. Qeveria islamike e Iranit është e konsoliduar për rreth liderit suprem. Pas luftës 40 ditore, iranianët janë motivuar që të luftojnë edhe më shumë se sa më herët. Iranianët vazhdojnë akoma që të prodhojnë në masë raketa dhe dronë, dhe sikur kanë deklaruar shumë komandant të gardës revolucionare, ata janë duke pritur një luftë të dytë me amerikanët, dhe kuptohet që nëse kjo luftë e dytë do të fillojë prapë, nëse Trumpi apo Netanyahu do presin butonin e do thonë do hymë në luftë prapë, amerikanëve i duhen sa më shumë trupa. Nëse gjatë luftës dytë botërore, misioni kryesor i Amerikës në Evropë, në botë, ishte mbrojtja e Evropës kundër Bashkimit Sovjetik dhe komunizmit, sot misioni kryesor i SBA-s është mbrojtja e Izraelit përkundrejt islamit dhe botës islamike. Ky është qëllimi kryesor i politikës amerikane sot, dhe për personat që kanë fjalimin e mbretit Charles në Kongresin Amerikan dhe krahasojnë atë me fjalimin e Benjamin Netanyahu, presidenti Charles mori vetëm një duartrokitje në fjalimin e tij, apo atë që quhet standing ovation, do të thonë kur njerëzit çohen dhe brohorasin dhe duartokrasin për ty, ndërsa kur Benjamin Netanyahu ishte në Kongresin Amerikan, ai u brohorit dhe u duartrokit 31 herë. Çfarë tregon kjo? Kjo tregon që politika amerikane sot është peng i Izraelit, ekonomia amerikane, ushtria amerikane ekziston dhe lufton për Izraelin, ushtria qendrore amerikane, apo që njihet përndryshe CENTCOM-i amerikan, mbulon dhe ku është përqendrimi kryesor i trupave amerikane sot në botë, është në lindjen e mesme, i cili mbulon vende që nga Egjipti e deri Turqia dhe Kazakistani. Dhe qëllimi i ushtrisë amerikane është mundja e çfarëdo lloji rezistence kundër Izraelit, dhe duke parë apo kuptuar edhe politikën izraelite, e cila është e çmendur dhe do që patjetër të realizojë Izraelin biblik, duke qenë që administrata e Trumpit kontrollohet nga zionist të krishterë, evangelist, qëllimi i amerikanëve nuk është më Evropa, por është Islami. Olsi, sigurisht që ju e përmendët e cekët pak edhe vizitën e Charlesit në Amerikë.
si u duk kjo vizitë dhe a u duk sikur Trumpi kishte një lloj vogëlsie ndaj mbretit Charles? Trumpi ka një farë kompleks inferioriteti ndaj mbretit Charles, nga që tek e fundit fare janë britanikët ata që shpikën Amerikën, dhe amerikanët gjithmonë i shohin britanikët pak a shumë sikur kosovarët i shohin shqiptarët e Shqipërisë, se ai vllai që është më i vjetër apo më i madh etj. Dhe unë mendoj se një nga arsyet pse mbreti Charles ka shkuar aty, ndoshta ka të bëjë edhe me lidhjen që Trumpi domethënë ka më shumë respekt për atë se sa ka për kryeministin Starmer. Britanikët në këto momente janë shumë të dëshpëruar. Ata po e humbasin luftën në Ukrainë. Ne kemi hyrë në vitin e 4 të luftës dhe Rusia vetëm vazhdon që merr fshatra dhe bën përparime. Dhe shkuarja e mbretit Charles në Washington, ku ndër të tjera ai përmendi edhe rastin e Winston Churchillit, se si Churchilli e mundi e bindi presidentin Roosevelt gjatë luftës së dytë botërore që t'i bashkohej Britanisë në luftën kundër Gjermanisë naziste. Mendoj që edhe shkuarja e Charlesit ka të bëjë pak a shumë me një akt të dëshpëruar që britanikët janë duke bërë në këto momente për të bindur amerikanët. Por Trumpi si person kokfort dhe fodull që është, edhe në anën tjetër si person që është i kapur nga lobi izraelit, me sa duket nuk është përgjigjur sikur duhet, edhe vetë mbretit Londrës Charlesi. Si parashikoni fundin e kësaj lufte, pasur parasysh që siç e theksua që amerikanët kërkojnë një lloj marrëveshje me Iranin, por kanë në mes Izraelin? Presidenti Trump, nëse i keni parë deklaratat e tij, domethënë gjithmonë thotë që ne nuk do të lejojmë Iranin që të ketë program nuklear. Edhe iranianët i kanë thënë amerikanëve po, edhe ne nuk duam program nuklear, nga që kemi fatva nga udhëheqësi ynë suprem, Ayatollah Ali Khamenei, që arma nukleare është haram dhe jemi të gatshëm që ta ndalojmë. Po problemi është që problemi nuk është arma nukleare iraniane, e cila për mua është gabim nga ana iraniane. Për mua, unë po t'isha udhëheqësi suprem i Iranit, unë do kisha zhvilluar bombën, nga që vetëm bomba atomike do largonte dhe tronte amerikanët dhe izraelitët. Megjithatë, problemi është që Irani nuk po kërkon vetëm të negociohet programi nuklear, për të cilin ata mund të bien dakord me amerikanët. Irani po kërkon dëbimin e amerikanëve nga bota e islamit, domethënë dekolonizimin e vendeve arabe nga amerikanët, po kërkon që t'i jepet fund projektit të Izraelit biblik, ku po kërkon që Izraeli të tërhiqet nga Libani dhe mos të bombardojë më Libanin, por edhe Gazën. Irani po kërkon që të kontrollojë gjirin e Hormuzit, ngushticën e Hormuzit dhe gjirin persik, gjë që nënkupton dëbimin e amerikanëve që kanë qenë aty që nga viti 1946-47. Pra është një investim amerikan prej sa viteve i bie, 60-80 vjeçar, gjë që amerikanët nuk e pranojnë dot. Dhe Irani sot po kërkon që të bëjë atë që bëri Egjipti në vitin 1956 në Gamal Abdel Nasserin, kur Egjipti nacionalizoi kanalin e Suezit, por që kishte mbështetjen e një fuqie nukleare, që ishte Bashkimi Sovjetik, dhe i detyroi britanikët, francezët, por edhe amerikanët në një farë mënyre që të respektonin sovranitetin e Egjiptit dhe të largoheshin nga kontrolli i detit. Amerikanët besojnë që ata janë ende të fuqishëm. Irani nuk ka bombë nukleare. Rusia me Kinën nuk janë të gatshëm sikur Nikita Khrushchevi në 1956 që të hynë në luftë nukleare me Amerikën dhe perëndimin për të mbrojtur Iranin. Dhe për këtë arsye, presidenti Trump nuk i pranon kushtet iraniane. Tani ngelet për të parë se si do
shkojnë, domethënë, a do kemi ndonjë marrëveshje apo jo, dhe kush do t'jetë pala e parë që do të dorëzohet. Iranianët me përdorimin masiv që po i bëjnë porteve pakistaneze, me tregtin që ata bëjnë me Turqinë, me Rusinë, me vendet fqinje, Azerbajxhanin që e kanë tregti toksore, ata ndihen të sigurt dhe të fuqishëm dhe janë të gatshëm që ta vazhdojnë mbylljen e kanalit të Hormuzit deri në nëntor kur ne kemi zgjedhjet në SBA. Ngjelet për të parë se çfarë do bëjë presidenti Trump. A do tërhiqet? Edhe sa kohë mund ta mbajnë amerikanët flotën në gjirin e Omanit, pasi duhet kuptojmë që mbajtja e flotës është shumë e kushtueshme. Sipas shumë politikanëve amerikanë, besohet që në këto 60 ditë luftë amerikanët kanë shpenzuar rreth $50 miliardë, edhe pse ministri i luftës Pete Hegseth deklaroi që ata kanë harxuar deri në këtë moment rreth $25 miliardë. Sado që të harxohen, këto janë fonde masive të cilat dëmtojnë ekonominë amerikane. Dhe presidenti Trump e di këtë gjë shumë mirë, po ngjelet për të parë se çfarë do të ndodhi në të ardhmen. Dhe unë besoj që personi më i rëndësishëm në të gjithë këtë lojë apo luftë të madhe gjeopolitike është Benjamin Netanyahu, i cili, sikur tregoi edhe në luftën 40 ditore, por edhe në luftën 12 ditore me Iranin, është gjithmonë Izraeli që nis sulmet dhe amerikanët e ndjekin nga pas. Pra si e shikoni pozitën e tij në politikën amerikane si presidenti i Amerikës, sidomos pas luftës në Iran? Pozita e presidentit Donald Trump, sikur po përmendja më herët, është më e dobta që kanë parë presidentët amerikanë, sidomos në këto 30 vitet e fundit. Sondazhet tregojnë që më pak se 30% e amerikanëve e mbështesin. Për më tepër, dobësimi ekonomik po i bën amerikanët që të revoltohen. Sondazhet të ndryshme tregojnë që demokratët janë në avantazh ndaj republikanëve. Dhe kjo gjë e tremb shumë presidentin Trump. Megjithatë, ai mendon që nëntori është larg dhe mendon që deri në nëntor ai do gjejë një solucion për çështjen iraniane. Por puna që shumë analistë amerikanë tregojnë është që përkeqësimi i ekonomisë amerikane, sikur përmendte edhe një analist amerikan mbrëm, Scott Bennett, thoshte që tani Scott Ritter, ai thoshte që një familje iraniane janë rritur shpenzimet me ngritjen e naftës minimumi nga $450 deri në $500 në muaj. E do të kuptojmë që populli amerikan është shumë i varfër. Amerikanët jetojnë me atë që quhet paycheck to paycheck, nga rroga në rrogë. Dhe nëse ti për shembull punon si punëtor në McDonald's në SBA dhe merr $2000 në muaj, dhe me këto $2000 po zëm 1000 ti do t'i shpenzosh për qiran e shtëpisë, nëse jeton jashtë New Yorkut, jeton në ndonjë provincë, dhe me 1000 të tjera ti do paguaje gaz për makinën dhe ushqime, dhe nëse përpara nisjes së konfliktit ty shpenzimet mujore do të shkonin rreth $200 në muaj për gaz apo 250, tani shpenzimet e tua janë 500. Kjo do të thotë që ti ke më pak para që të hash bukë, sepse qiraja ngelet aty. Dhe domethënë kemi të bëjmë me një krizë shumë të madhe për familjet amerikane, dhe në rast zgjedhësh, presidenti Trump dhe Partia Republikane do të ndëshkohen rënd nga elektorati. Po, si faleminderit shumë për intervistën, ishte kënaqësi. Faleminderit për ftesën.